dhe qeveria nuk do të rri më në këtë pozicion, po do të ndërhy drejt për drejt. Dhe ndërhyrja e parë që ne do të bëjmë është kjo, për këtë arsye janë këtu prefektët. Asnjë buxhet, asnjë këshilli bashkiak nuk do të kalojë në rast se atë buxhet nuk do të parashikuar sipas kostimit për cilin qeveria e Republikës së Shqipërisë do të punojë për ju pastrimi. Ministria do të jetë vetë në mbledhjet e këshillit bashkiak. Dhe do të ishte mirë që kryetarët e bashkive asë mos e ndërmarin fare hapin që t'i qojnë këshillit një projekt buxhet ku pastrimi dhe dalja përfundimisht nga kjo epokë të mos jetë parashikuar aty në buxhet. Asnjë bashki nuk ka asnjë problem që të mbulojë pjesën e menaxhimit përditshëm të mbetje. Gabimpamja financiare. Por, edhe sikur, i gjithë buxheti i bashkisë, totalisht, të shkojë për pastrimin, të shkojë për pastrimin. Asnjë gjë tjetër nuk është më rëndësishme se sa pastrimi. Shtëpitë e shqiptarëve kanë qenë në çdo kohë, në çdo shekull, pavarësisht nivelit jetesës, pavarësisht nivelit varfërisë, shembull pastërtie. Shqiptarët nuk janë një popull që janë dalluar ndonjëherë për pisanjos në shtëpinë e tyre. Bashkitë janë shtëpitë e këtyre komuniteteve. Dhe nëse problem sot e gjithë ditën mbetet, një kategori qytetarësh që nuk e konsiderojnë si shtëpinë e tyre mjedisin e përbashkët dhe i hedhin plerat rrugëve, i zoti shtëpisë që përgjigjet anvisa që duhet të rrijë mbi kokë aty është kryetari i bashkisë, bashkë me gjithë stafin. Kjo nuk diskutohet. Dhe askush nga ne që jemi këtu, si të zgjedhur, nuk mundet dot më të bashkëjetoj me turpin e pislogut. Është e patolerueshme, e pajustifikueshme dhe do të jetë e papranueshme duke filluar nga buxheti i vitit arshëm për çdo bashki që të mos vendos aty të gjithë fondin që duhet për të mos pasur vend depozitime ilegale, për të mos lejuar pirgje që bëjnë stok me javë të tëra në për teritor, për të kontroluar procesin më së miri. Dhe kjo kërkon kostim, buxhetim, vullnet dhe mirë administrim. Sikur askush mos e kishte bërë, dhe sikur askund mos kishim asnjë shembull, mbase do duhet të thoshim ka diçka tjetër. Por shkonin lezh, e përmendi ministri, shkonin lezh, ja u sugjeroi jo metaforikisht, ja u sugjeroi praktikisht. Shkonin lezh dhe shikoni plazhin, shikoni qytetin, po doni shkoni shikoni edhe zona rurale, edhe shkoni gjeni një vend depozitim ilegal. Shkoni gjeni pirgje që rrin aty me javë dhe shkoni edhe kur është sezoni turistik që shumë fishohen nevojat dhe faktikisht buxheti i bashkisë nuk shumë fishohet dhe bëni një xhiro në rër dhe gjeni një copë letër atje. Ky është vullneti dhe mirë administrimi. Dhe nuk është rastësi që nga të gjitha bashkitë e Shqipërisë, Bashkia e Lezhës ka buxhetin më të madh të vendosur nga vetja, jo të cëja ka dhënë dikush tjetër, e ka ndarë më njanë për respektin për veten që fillon nga pastërtia, një buxhet që i përgjigjet nevojave. Jo se s'ka nevoja, po sepse në ato kushte
ka parë që këto kemi me këto dhe bëjmë. Shkoni në Korçë dhe gjeni plera rrugve. Shkoni në qarkun e Korçës dhe kërkoni një bashki që në vënd se të shkojt e pika fundore i hedhë në bus lumit si që ndodhë me bashkit e Elbasanit. Apo si që ndodhë me bashkit e Durësit, apo si që ndodhë me Kamzën.